Është bërë tradit që gjatë muajit Ramazanit, drejtues të institucioneve të ndryshme, shtrojnë darka iftar për komunitetet të ndryshme. Kryetari Bashkisë Tiranës, Erjon Veliej, bashkë me ish kapitenin e skuadrës kombëtare të futbollit, Lorik Cana, ftuan besimtarët musliman në një dark të përgatitur në qendrën rinore. Veliej siguroi se Bashkia e Tiranës ka gjithmonë vëmendjen tek njerëzit në nevojë, të moshuarit, të pamundurit dhe grupe të ndryshme sociale. Gjëja që më jep mua më shumë kënaqësi dhe jam i sigurt dhe Lorikut, është sa herë që ne i bëjmë këto respekte dhe këto aktivitete dhe këto nderime për ata që ne kemi më shumë për zemër, për gjithë ata pjesëmarrës në qendrat tona sociale, ku bëhet një punë jo vetëm gjatë Ramazanit, jo vetëm gjatë Krishtlindjeve, jo vetëm gjatë Pashkëve, jo vetëm gjatë Bajramit, po çdo ditë me të njëjtin pasion, me të njëjtin dashuri dhe me të njëjtin përulësi. Teksa vlerësoi nismën e ndërmarrë nga Bashkia e Tiranës për t'u ardhur në ndihmë atyre që nuk kanë mundësi, ish kapiteni kombëtares së futbollit i uroi besimtarët. Është një kënaqësi marrë kur më thon, më tha Erjoni dhe të gjithë ekipi bashkisë dhe gjithë vullnetarët që janë këtu për t'u bashkuar, e bëj me jashtëzakonisht shumë kënaqësi. Shoh që jeni edhe një moshë më të madhe se ne, mua kur kam mundësi unë jam rritur jashtë për 15 vite, nuk kam pas mundësi shumë mi pa gjyshit e mi. Tani po shkojmë më shpesh, po mungojnë, kështu që po mundohem pak me heqë edhe këtë mandhë edhe me juve. Zoti ju pranon sakrificin dhe agjërimin, ju dhe më të mira. Në të gjitha mensat sociale, Bashkia e Tiranës ka zgjedhur që në ditët e muajit Ramazanit të shërbejë iftarin për njerëzit në nevojë, të moshuarit, të pamundurit dhe grupet e ndryshme sociale.